Nga politika, nuk pres nga politika. E pres nga sistemi drejtësisë. Nuk pres nga politika fare. Nga këtë, e pres nga prokuroria e përgjithshme. Familja Durda, e cila në tragjedinë e Gërdecit humbi djalin e vogël, kërkon nga adresia shqiptare të rihap hetimet për ish-ministrin e mbrojtjes Fatmir Mediu. Në padinë e siguruar nga Report Televizion, Feruzan dhe Zamira Durdaj i kërkojnë gjykatës penale në Tiranë të rihap hetimet ndaj Mediut. Kjo kërkesë e tyre është depozituar më 15 mars 2019, ditën kur u përkujtua edhe 11 vjetori tragjedisë dhe apeli tyre ishte të dënohen përgjegjësit e krimit shtetëror, por cilat janë argumentet e tyre drejtuar gjykatës? Në pikën 4, 5 dhe 6 të padisë, ata shprehen se më 14 shtator 2009, gjykata e lartë me vendimin numër 6 ka vendosur pushimin e çështjes në ngarkim të ish-ministrit Mediu, kjo pasi kërkohej edhe një herë autorizim nga parlamenti për imunitetin e ish-ministrit që aso kohe ishte edhe deputet. Nga i moment, thon ata, prokuroria s'ka kryer më asnjë veprim, por në pikën 6, duke ju referuar ndryshimeve kushtetuese, ata shprehen se nuk kërkohet më autorizim për të ndjekur penalisht një deputet dhe për rridhoi prokuroria që mund ta bënte këtë hetim nuk e ka bërë. Padia është regjistruar në gjykatën penale aty ku pritet që meshor të përzihet gjyqtari që do të marrë në shqyrtim dhe më pas të dalë me një vendim. Aso kohë ish-ministri Mediu u morë në hetim së bashku me 30 persona të tjerë, por pas 11 vitesh, askush nuk ndodhet në qeli për tragjedinë që shkaktoi 26 viktima, 100 të plagosur dhe një faturë që dëmshpërblet nga buxheti i shtetit në mbi 6 milion euro deri më tani.